Përshëndetje miq, mirë se erdhët tek Të jetosh besimin. Sot do të flas mbi temën e madhe të së vërtetës. Qëndroni për të vërtetën. Bibla flet shumë për të vërtetën. Isaia kapitulli 5 dhe vargu 20 deklaron: Mirë ata që të keqen e quajnë të mirë dhe të mirën të keqe, që terrin e mbajnë për dritë dhe dritën për errësirë, që hidhësinë e mbajnë për të ëmbël dhe të ëmblën për të hidhur. Tregoj një histori. Se si në një klasë mësuesi hoqi përgjigjet e sakta nga provimi dhe u tha nxënësve se cili nga ky moment ka të vërtetën e vet. Në fillim nxënësit u gëzuan, por shpejt askush nuk dinte më se çfarë ishte drejt dhe gabuar. E pra, kur e vërteta humbet, edhe orientimi humbet. Në një botë ku dashuria për të vërtetën mungon, e vërteta shihet si relative, subjekt interpretimi, mbi bazat nevojave të interesit, pragmatizmit. Sot kujtoj çfarë Aristoteli tha: e dua Platonin, por më shumë, dua të vërtetën. Relativizmi mohon ekzistencën e së vërtetës absolute. Relativizmi thotë e vërteta jote dhe e vërteta ime, por Bibla flet për të vërtetën e Zotit. A dini që besimi krishterë është i papajtueshëm me relativizmin? Jezusi nuk tha unë jam një e vërtetë, por unë jam e vërteta. Qëndrimi për të vërtetën kërkon guxim moral. Të besosh në të vërtetën absolute, jo rrallëherë sjell përjashtim. Pyetjet që kam për ju sot janë këto: a je duke shmangur të vërtetën që të mos dukesh i ashpër? Ku është duke të thirrur Zoti që të qëndrosh i palëkundur tek e vërteta? Le t'i lutemi sot së bashku Perëndis. Zot, më jep dashuri për të vërtetën. Më jep guxim ta shpall atë. Më jep qëndrueshmëri që të mos lëkundem. Më ndihmo që të mos kërkoj më shumë miratimin e njerëzve se sa të qëndroj tek e vërteta. Më ndihmo të qëndroj besnik në çdo kohë. I dashur Perëndi, të lutem bekoji miqtë e mi, familjet e tyre, dhe lutem që të kenë një ditë të bekuar dhe të rrethuar nga mirësia jote. Në emrin e Jezusit unë lutem. Amen. Me zi për t'ju takoj sërish nesër në 3 minutëshin ton Të jetosh besimin.